Mbeturina të hedhura kudo, në çdo cep të mundshëm për cilin do nuk mund të paraqesin kurse si pamje mikpritëse, veçanërisht në një vend ku shumë njerëz apo edhe turist vinë për të parë disa nga objektet historike të qytetit të Durrësit, siç është edhe vila e mbretit Zog. Ky fenomen po vihet të re gjërësisht kohët e fundit, sidomos tani përgjatë stinës së verës kur edhe konsumi i produkteve shtohet për shkak të rritjes së numrit të banorëve. Një fenomen i tillë nuk ka kursyer as zonën më piktoreske të qytetit të Durrësit, pikërisht në këtë zonë të cilësuar si mushkëria e gjelbërt e qytetit bregdetar. Pranë redaksisë së lajmeve të televizionit Adrianet, banorët e zonës kanë sjellë në vëmendjen tonë shqetësimin e tyre lidhur në hedhjen pa kriter të mbeturinave pikërisht në zonën kodrinore. Edhe pse janë të vendosur dy kazanë të cilët shërbejnë për mbledhjen e plerave, ata duken të pamjaftueshëm, pasi përgjatë kësaj periudhe numri i banorëve në këtë zonë është rritur ndjeshëm. I gjithë problemi, sipas banorëve, qëndron tek numri i pamjaftueshëm i kazanëve të mbeturinave dhe tek fakti se ato nuk pastrohen në kohën e duhur. Të hedhura kudo, mbeturinat gjenden aty prej kohësh, sqarojnë banorët e zonës, ndërkohë që askush nuk është kujdesur ti mbledh, madje as punonjësit e ndërmarrjes së shërbimit komunal. Shumë pranë kësaj zone gjendet edhe vila e mbretit Zog, një aset mjaft i rëndësishëm i qytetit tonë. Por kjo zonë, që sot quhet Kodra e Vilës, pikërisht prej vilës së mbretit Zog, është shëndëruar edhe në element identifikues për gjithë Durrësin, vend të cilin e gjen në çdo guid turistike të qytetit. Ndërkohë që numri i vizitorëve shtohet çdo ditë më shumë për të vizituar këtë bukurinë natyrore të gërshetuar me vlerat e trashëgimisë sonë historike, turistët padyshim që do të shohin edhe mjedisin e papastër, vetëm pak metra larg ndërtesës madhështore. Marrja e masave në mënyrë të menjëhershme do të sillte stabilizimin e zonës, pasi edhe për shkak të temperaturave të larta, era që shpërndahet lehtësisht, si pasojë edhe dekompozimit të mbetjeve, është teje e rëndë.